Takim, këtë bisedë, në një moment kritik, vërtet kritik për vendin. Kritik sepse në këto vite të opozitës tonë të vështirë, të mundimshme, të opozitës në kushtet e një shtypjeje reale, ka ndodhur që me mekanizmin e shndërrimit të krimit në votë dhe votës në krim, të mashtrimit në votë dhe votës në mashtrim, të vjedhjes dhe plaçkitjes tuaj në votë dhe votës në vjedhje dhe plaçkitje, sot kemi ardhur në një kohë të papërsëritshme, e cila, duhet të themi haptas, nuk ka ekzistuar që nga viti 90 deri në ditët e sotme. Sot, pasi shndërroi zgjedhjet në farsë elektorale, tani mandatet e marra me këto, në këtë farsë përdoren si mburojë e krimit, përdoren si mburojë e plaçkitjeve, përdoren si mekanizëm, përdoren si faktor për të kryer një grusht shteti më të keq, jua them unë këtu, shumë më të keq, se ai që bëri Ramiz Alia në shkurt të vitit 91. Po, më të keq, më të rrezikshëm. Tani, një njeri i cili duke përdorur të gjithë fuqinë ekzekutive, fuqinë e pushtetit të tij, duke shkel çdo ligj dhe normë, i ka shndërruar zgjedhjet në, zgjedhjet në farsë elektorale, dhe jo në 2026-ën, jo. I ka shndërruar zgjedhjet në farsë elektorale nga 2017-a dhe këtej. Ju, ne, kemi fituar në 2021-shin. Jua them me bindjen më absolute. Por ai i rrëmbeu zgjedhjet. Si i rrëmbeu zgjedhjet? Po sepse shpërndau në zonën e Durrësit, Krujës, Kurbinit, Lezhës, Tiranës, Kavajës, 130 milion euro me thesar, me fatura thesari. Kujt? Ua shpërndau atyre të dëmtuarve nga tërmeti, por i shpërndan krejtësisht me hartë elektorale në mënyrë që të blinte votat. Dhe dikush merrte 5.000, dikush merrte 10.000, dikush merrte 20.000 dhe me radhë, dhe i mori, ai mori votat. Ai mori votat. Zgjedhjet ishte në s'do të merremi, por në një akt, jua them këtu, ishte në tradhti e vërtetë të atij që kishim kryetar, që nuk e mbrojti. Nuk e mbrojti votën. Miq, për asnjë justifikim. Por kam shkrujtur me datën 27 prill një artikull ku them vota vdiq pa hy në kuti. Dhe i them atij zotërisë, tani detyra jonë është të mbrojmë votën. Të mbledhim çdo provë, çdo fakt, çdo dokument. Dhe t'i faktojmë shqiptarëve dhe botës se zgjedhjet ishin farsë, sepse ishin farsë. Sepse kurrë, kurrë nuk do të pranoja të njollosja një proces zgjedhor të drejtë. Por nuk mund të pranoj kurrë një proces zgjedhor që është farsë. Ai bëri zgjedhjen e tij, bëri zgjedhjen e tij dhe me një me, me 21-shin përgatiti farsën më të më të madhe në histori, 26-ën, 25-ën. Farsë zhvilloi në në 2023-shin. Por nuk e falëm. Ja u them këtu. Ai libri i zi, ai libri i zi që publikuam dhe bëmë, ai ia nxiu faqen dhe zgjedhjet atij. Dhe në qoftë se zgjedhjet e 25-ës e majit u damkosën që ditën e parë, në raportin e parë si asnjëherë tjetër. U damkosën sepse libri i zi që ne e quajtëm u faktoi, i faktoi botës se çfarë farse elektorale bën ky armik i lirisë të votës shqiptarëve. Dhe nuk pati ndonjë bëri gjithçka, siç e dini ju, bëri gjithçka të në, na nëpërkëmbë. Bëri i kërcënoi si rrugaç, si bandit, kryesorët e, e vëzhguesve. Pse keni shkruajt këte, ku i keni argumentoni, po ata njerëz të ndershëm, njerëz të qytetëruar, s'kishin lidhje me bandat. Dhe jo vetëm që i qëndruan raportit, por e ridimensionuan atë. Pse ndalem unë në këtë? Për dy arsye. Së pari, për secilin demokrat, po dhe për çdo qytetar, ka sot të drejtën legjitime T'i përgjigjet me çdo mënyrë dhe me çdo mjet Edi Ramës sepse ai është një kryeministër i paligjshëm. Sepse legjimitet legjimitet nuk ka legjimitet nuk ka ndonjëherë kur Po s'doli nga zgjedhjet e lira. Nuk ka legjimitet. Ne jemi, ne jemi demokratë. Edhe sikur 20 vjet të rrimë në opozitë, por zgjedhjet të jenë të lira, ne respektojmë vullnetin e qytetarëve. Por ne s'duhet ta respektojmë asnjë ditë farsën elektorale. Ne duhet të nxjerrim gjoksin tonë, guximin tonë, vendosmërinë tonë për t'u përballë çdo ditë me ata që shtruan zgjedhjet në farsë. Miq, unë e di me shumë të drejtë se secili prej jush ka një listë vërejtjesh, kritikash për Partinë Demokratike. Dhe u garantoj ju se në tërësi ato janë shumë të drejta. Vetëm asnjëri prej jush nuk ka të drejtë. Nuk ka të drejtë të mohojë të vërtetën. Cila është e vërteta? Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. Dhe secili, secili prej, prej atyre që përpiqen ta mohojnë këtë, verbërisht ose me qëllim, bëjnë punën e tij. Verbërisht ose me qëllim. Pse e them këtë? Po, sepse në qoftë se kjo ose qëndron ose s'qëndron. Në qoftë se zgjedhje mund të bëhen me Edi Ramën, atëherë ai ka bërë zgjedhje, jo farsë. Farsat nuk i fiton kurrë opozita. Jo. Opozita fiton zgjedhje të lira dhe të ndershme. Farsat, farsat nuk i fiton. Nuk i fiton. Askush përveç diktatorit. Thjesht fare, jemi këtu. Të supozojmë, të supozojmë bashkë se në zgjedhjet e 21, në zgjedhjet e 11 majit, ai nuk arrestoi në vitin elektoral liderët e opozitës, si kurrë ndonjëherë, të damkosur në të katër anët për te. Të supozojmë se ai nuk shndërroi shërbëtorët tanë. Punonjësit e administratës janë me, me definicion shërbëtorë të qytetarëve. Nuk i shndërroi në policë elektoralë. Të supozojmë për një moment se ai nuk dha në mes të fushatës 100 euro për çdo për, për çdo pensionist. Të supozojmë për një moment se ai nuk aktivizoi hanxharët e krimit në Durrës, në Elbasan, në Korçë, në Vlorë dhe në gjitha qarqet e vendit për të marrë votat. Të supozojmë se asnjë nga këto Të supozojmë se nuk dha licencën për 28.000 hektar kanabis. Në një kohë kur ligji thotë 200 hektar. Për një moment themi se s'ka ndodhur asnjëra prej tyre. Por miq, 2 miliard euro, dy ditë para zgjedhjeve, gjoba dhe kamata, gjoba dhe kamata, 2 miliard euro, unë tha, unë Kur e njoftoj, thash do të jenë nja 200 milion. Tani që janë bërë faturat, dalin 2 miliard. Që interesojnë 200.000 familje. Asgjësojnë jo zgjedhjet e një kombi me 1 milion e 400.000 zgjedhës, por asgjësojnë zgjedhjet të çdo kombi, edhe me 3 dhe 4 milion zgjedhës. Nuk bën zgjedhje ky. Prandaj dhe e drejta jonë t'i vërsulemi atij. E drejta jonë në një betejë për jetë e vdekje, gjer të rikthejmë votën e lirë. Ai nuk mund të qëndrojë në pushtet. Ai nuk duhet të qëndrojë në pushtet. Ne duhet të votojmë të lirë. Ne jemi njerëz politikë. Ne kemi kaluar beteja Nofta si asnjë forcë tjetër politike në Europë. Shumë prej jush rikujtojnë shkurtin e 91-shit. Dhe me radhë nuk po rri të bëj histori. Por, ne tani jemi në fushë. Ne tani jemi në shesh. Ne tani kemi një armik përpara, i cili me qëndrimet e tij nuk lejon zgjedhje. Të krijojmë një qeveri teknike, të shkojmë drejt zgjedhjeve, se përndryshe ne këtë, këtë qeveri nuk mund ta pranojmë kurrë. Por, kjo është vetëm njëra anë, dhe kjo është kryesore, jua them unë ju. Kjo është kryesore. Ana e dytë, po kaq e rëndësishme, po kaq kryesore, është plaçkitja e qytetarëve. Çdo qeveri që vjedh qytetarët, që vjedh qytetarët, humbet legjimitetin. Le të ketë dalë nga zgjedhje të lira të ndershme edhe të shkëlqyera, ajo po vodhi qytetarët humbet legjimitetin. Sepse ka përdor pushtetin për të vjedhë qytetarët. Çfarë kemi bërë ne si Parti Demokratike? Ju jeni dëshmitarë. Ne kemi denoncuar në emër tuaj dhe për ju, aq sa biles ka që thonë se u bëtë mërzitshëm vetëm duke denoncuar, por jo, nuk heqim kurrë dorë nga, nga denoncimi. Kemi denoncuar të gjitha dhe kjo që këto afera që kanë dalë tani, ju them unë ju përveç AKSHI-t që ka një dimension tjetër, këto nuk janë kryesore, ka të tjera, ka zinxhirë i cili shkojnë në mënyrë absolute minimumi, 12 miliard dhe më shumë euro. Minimumi. Minimumi. Dhe ku jemi? Tani ato mandatet e krimit, ato mandatet e marra me Elvis Doçin, me Suel Çelën, me Troplinët, ato mandatet e marra duke falur 2 miliard gjoba, tani kthehen në mburojë për krimin, në parzmore, dhe mbrojnë, mbrojnë Lubi Ballukun, faktikisht Edi Ramën. Dhe thotë, për herë të parë, për herë të parë, jo thotë, nuk ia heq imunitetin. E thashë dhe mbramë, edhe e them dhe këtu. Drejtësia italiane e cila ç'është e vërteta në atë kohë kishte një majtizëm të jashtëzakonshëm, i kërkoi imunitetin Silvio Berlusconit. Kolos. Një ministër, një kryeministër si ai s'kishte parë Italia. Pa po as që vuri në diskutim. As që vuri në diskutim. Paraqitjen para gjykatësit. Paraqitjen para ligjit. Sepse kështu është kushtetuta, kjo është. Kushtetuta të detyron. Kurse ky, na thotë jo, thotë, nuk mund të vijë Belinda. Në mënyrë absolute, ja do vdesim, ja do rrojmë, por ne atë s'do ta pranojmë kurrë. Kjo është Ne kemi ardhë gjer tani në fushëbetejë. Dhe kemi ardhë me të drejtën më të madhe. Kemi ardhë pasi i kemi faktuar çdo shqiptari dhe, dhe, të huaj dhe mikut të Shqipërisë se ky ka, ky ka kryer krimin e shëmtuar të farsës elektorale. Dhe se tani, ky do me përdor imunitetin, mburojë dhe të vazhdojë të na plaçkisë, të na plaçkisë çdo ditë. Jo. Këto ne jemi njerëz politikë. Këto ne nuk i ndahemi më. Ndaj dhe janë këto dy arsyet më madhore, të cilët ne si forcë politike kemi mision, kemi mision historik më të vështirin Jua them unë ju. Por të sigurt që ne do fitojmë. Cilit prej jush ju kujtohet shkurti i 91-shit? Menduan se do na shfarosin. Vranë 8 qytetarë në, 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 në lagjen rreth spitaleve. Lagjen numër 10. Plagosën 100. Burgosën 300. Dhe ho, organizoi valën e vdekjes në gjithë Shqipëri me fanatikët e Enverit, por në fund ne dolëm më të fortë nga ajo gjithë ajo terror, sepse qëndruam, nuk përdorëm as armë, nuk përdorëm forcën, po për, por përdorëm idealet tona, besnikërinë tyre ndaj tyre dhe nuk u përkulëm. Sot sigurisht është kohë tjetër. Sot është një kohë tjetër. Veçse shumë punë kemi bërë për ta nxjerrë ashtu siç është. Po. Mos e harroni këtë. Nuk mund të sulmohet një qeveri pa e faktuar që ti ajo zhvilloi farsë dhe jo, jo, jo zgjedhje. Nuk ishte e lehtë kjo. Po pse nuk ishte e lehtë? Sepse ai është një proces, votim, votim, po zgjedhje, zgjedhje. Nuk janë zgjedhje ato. Ashtu zgjedhje kemi bërë në diktaturë çdo 4 vjet edhe me daulle i bënim ato, ato zgjedhje në diktaturë. Fillonte daullja te qendra e votimit, ja edhe atëherë bile, këse, këta shkrujtën aty u administruan. Administrimin më të bukur e bënte diktatura, po ta marrësh se ai E kishte çdo gjë me me kuadrate, bravo po. Ndaj dhe Ne duhet ne fillu kryengritjen tonë. Kjo është kryengritje paqësore. Ta dinë mirë kushdo shqiptarët dhe miqtë e Shqipërisë. Ne nuk ndahemi. Nuk ndahemi dhe nuk mund të ndahemi. Pse? Shqiptarët mund të mos ta besonin më. Ne jemi e vetmja forcë politike bashkë me Fidesin e Hungarisë që jemi në këmbë dhe gjallë dhe të fortë. Asnjë tjetër. Të gjitha forcat antikomuniste që u krijuan në vitet 90 u larguan nga skena. Ne nuk u larguam. Ne kaluam periudhat më të vështira se çdo njëra prej tyre të pakrahasueshme. Po pse mbetëm ne? Ne mbetëm absolutisht vetëm sepse mbrojtëm të vërtetat që besojmë. Mbrojtëm idealet tona. Përndryshe, edhe ne do shkriheshim si bryma para diellit, siç u shkrinë të tjerat. Ishin kjo, erdhi fushata e fundit. Jo, po këta e vjetër, parti e kështu e parti ashtu e opozitë, po ja ku dolën ato të rejat. Ne na votuan. Ne na votuan. Pra, jo se ndodhin këto, ne se duhet jemi, duhet jemi të vërtetë dhe realist. Ndodhin në Francë. Presidenti aktual ishte ministër i presidentit Hollande. Dhe erdhën zgjedhjet, presidenti i thot atij, do, do kandidosh ti për president. Jo, thot, do kandidoj, po do kandidoj me partinë time, jo me partinë tënde. Partinë e vet s'e kishte fare. E krijoi partinë, E krijoi partinë dhe fitoi edhe president edhe shumicën në parlament. Pra, elektorati francez u tha jo atyre të tjerëve, edhe disa miqve tanë, biles. Kjo kështu, po këtu jo s'ndodhi. Këtu nuk ndodhi. Dhe ju them unë ju, se nuk ka asgjë më të vërtetë se rezultantja e mendimit qytetar, se konkluzionet, rezultantja e konkluzioneve. Shqiptarët e panë, që ne jemi vetmja shpresë e tyre. Ndaj dhe ne jemi në mision sot. Çdo demokrat e demokrat duhet të ndjejë veten në mision. Kemi bërë dy protesta. Ja u them unë ju, janë mirëprit më shumë në memorien time nofta se të gjithë protestat tona. Pse janë mirëprit? Janë mirëprit sepse e dinë që ky mund t'i vesh çdo epitet, ja u mori zgjedhjet. Dhe e dinë se ky ka vjedhur, i ka plaçkit dhe tani nuk tani bën grusht e shtetit, bllokon drejtësinë. Kjo është Mos mendojë kush se mbështetesh për arsye tjera, për këtë të mbështet. Për këtë kemi mbështetje në mbarë botën. Për këtë ne do i provojmë shqiptarëve dhe botës se nuk rrimë. Ne do, ne do të ngadhnjejmë, do të triumfojmë. Dhe shqiptarët do votojnë të lirë. Do ta mbyll jo për të dëshpëruar ju, po për të kuptuar Se sa jetik, se sa jetik është ky mision. Unë mund t'u them ju se ne jemi, ne po shkojmë drejt rrokullisjes, zhdukjes në këto, me këto ritme. E përmendi Gërgelsi. Të rinjtë nga Shqipëria në vitin 2025 janë larguar 4 herë më shumë se nga Serbia. Katër herë më shumë se nga çdo vend tjetër. Imagjinoni ju. Ku shkojmë ne pa të rinjtë? Të rinjtë tanë, andrrën E ndërtojnë në rrugët e vendeve tjera. Ne mbetemi, presim vitet të bëjnë punën e tyre. Po marr pra këtë aspekt, aspekt patriotik që është i një rëndësie vendimtare, por s'është vetëm kaq. Sot ka një degradim të shtetit. Ju garantoj se në shumë aspekte është i pakrahasueshëm me degradimin e shtetit të diktaturës komuniste. Po. Po, zotëri. Mënyra e vetëposhtrimit të gjykatësve të gjykatës kushtetuese është e pashembull në historinë e një shteti. Njerëz të shkolluar, njerëz të shëtitur nëpër botë, njerëz që mund të kenë përfunduar dhe studimet jashtë dhe të jenë kthyer. La, shndërrohen në larva njerëzore. Dhe bëhen strofulla e fundit e atyre që u kanë vjedh ju. Atyre që lanë të sëmurët pa ilaçe në spitale. Atyre që përzënë të rinjtë nga Shqipëria. Dhe mblidhen njëherë dhe një i thotë kështu, tjetri ashtu. Mblidhen së dyti, tjetri jam ba, thotë, s'kam kohë, ikën. Sepse i nxjerrin videot e, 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 e horit nga Oltion Bistri të, të regjistruar nga Lubia. E tjerë, e tjerë me radhë. Se është, ky është vetëm një aspekt. Merr aspektin e djeshëm të, të helmeve. Përmasa makbethiane. Lojë e tmerrshme. Me jetën dhe shëndetin e shqiptarëve. Një mafie e pa asnjë ndjenjë njerëzore. Krijon rrjetin jashtë të gjitha kushteve të trajtimit të helmeve. Dhe që dhe e patë ju se si doli lubia, doli lubia tjetër, dhe se si donin ta gënjenin se këto s'ishin gjë, se këto janë, se që mashtronin, jo, nuk janë helme, po janë tilla e të tilla, ato ishin helme të shkallës më të lartë. Pra, mund të jap shembuj tjerë, ka një degradim, miq, përpara, ishte sigurimi i shtetit. Polici mizore sekrete ishin 4.000 vetë, të cilët përndiqnin dhe bënin çdo poshtërsi ndaj qytetarëve. Sot ka si ata dhjetëfishi i tyre. Absolutisht. Po çfarë do i thush atij? Çfarë e quan ti atë? I cili merr nga paratë tuaja, merr nga paratë tuaja, 2 milion, 3 milion, nga rruga që ndërtohet dhe rruga shembet, dhe shpif e ma, ju mashtron ju nga mëngjesi n'darkë. Glorifikon të keqen, demonizon opozitën, dhe merr prap para pastaj. Edhe ashtë këtë unë, kjo nuk është e shtrirë më, vetëm në administratë, po e po. Lexoja unë një ditë i shkruante njëri, po ti një drejtoreshe të përgjithshme se ç'ishte. E tillë, atillë, këto, ato, e kështu, po. Po si ajo janë shumica? Si ajo janë shumica? Po çfarë nënash motrash janë ato drejtoresha, më thoni ju mue? Që i shohin të smurat në onkologji me smundje gjini dhe që e din se cilat janë pasojat e smundjes gjirit dhe i lanë aparaturën 2 vjet, 3 vjet pa punim, pa punë. Çfarë mund të thuash atyre? A mund të thuash atyre nëna dhe motra? Shumë vështirë. S'ka asgjë të përbashkët. Pse po e them këtë? Po e them këtë për ta pas të qartë secili nga ne se çfarë transformimi, çfarë metamorfoze të tmerrshme ka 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 pësuar ky shtet. Ky narkoshtet. Vjen nusja me një pallat e Edi Ramës. E denoncojmë, ne bëjmë të gjitha këto pallatin paje, këto ato. Ku del problemi? Del problemi se pallati nuk kishte asnjë faturë, as për asnjë qindarkë, as ndërtimi, as bankare, as tatimore, as doganore. Madje, ndërtuesi e kishte regjistruar dhe vetë në emër të tij pallatin e gjakpirëses në Pajë. Tani më thoni ju mue, ça ndodhi? Ai mori rrugën e cila kushtonte me të gjitha përllogaritjet 73 milion euro dhe rrugën e, e përfundoi me 330 milion euro, dikush thotë dhe 400, rrugën Qukës-Qafë Plloçë. Sigurisht, ai ndan pare me ta, se të gjitha s'ia kanë lënë atij. Dhe rruga shembet segment për segment. Mos është vetëm ajo, jo, jo, mor jo. Kjo është kudo. Pra, pra, e them këtu para jush, Shqipëria ka nevojë jetike për një transformim po aq të madh sa në 90-ën. Edhe duhet t'i themi gjërat në sy. Ta dinë shqiptarët. Çfarë do bëhet? Çfarë do bëhet me 300 apartamentet e Lubi Ballukut? Dhe ju siguroj që është vetëm një e dhjetë e pasurisë së saj. Jo. Të gjithë këta, të cilët i bënë Shqipërisë, i shkaktuan shqiptarëve në aspektin më thelbësor të ekzistencës tyre, dramën më të madhe nga, një, nga vitet 1300 të mortajës zezë, këta meritojnë dhe do meritojnë ndëshkimet më të rënda. Më mirë t'jua themi haptas përpara dhe të qëndrojmë. T'u qëndrojmë dhëmb për dhëmb në fitoren e betejës tonë. Çfarë është Ergys Agasi? Hu sa Ergys Agasi janë këta? Është njëri prej tyre. Jo, nuk është, ai është një ata që e kanë njohur, është një ordiner, drejtor. Po e patë ju se, patë ju se si shkonin ministrat, si shkonin gjyqtarët, si shkonin prokurorët tek zyra e tij, dhe që organizonte vrasjen nga zyra e tij. Po, po, 100% kjo e, e faktuar. Pra, edhe ky është një, një thirrje e madhe për ne. Të bashkohemi. Të bashkohemi me çdo qytetar të ndershëm që beson që është i gatshëm të ngrihet për të shpëtuar Shqipërinë. Asnjë lloj, askush tjetër, përveç nesh, njerëz që mbrojmë të vërtetën, njerëz që i kemi qëndruar besnik, pavarësisht nga sakrificat idealeve tona, nuk do të shpëtojë Shqipërinë. Data 10 shkurt është dita jonë, është dita e kryengritjes sonë paqësore, është dita që do t'i dridhen themelet Edi Ramës gjer në largimin e tij nga pushteti. Faleminderit. Faleminderit doktor. Tani është radha që të bashkëbisedoni me doktorin, të shtroni pyetjet tuaja, komentet tuaja. Mikrofoni është në sallë dhe kush dëshiron që të marrë fjalën? Hajde. evidentoj një problem që kanë mbarë shqiptarët. Aktualisht hodhi një shashkë për pagat e gjyqtarëve. Nëse ka aq problem kursimin e, e, e shtimit të pagave të gjyqtarëve, ato pak lekë që i kursej, po të shkosh sot para dyerve të paraburgimit, shef plaka, vëllezër, motra, me çanta nga mëngjesi deri në darkë, duke futur ushqime familjarëve të tyre, ujë të pijshëm, në këtë gjendje janë burgjet. Ndaj vijnë këto raporte kaq të zeza nga Organizata Ndërkombëtare për Paraburgimet, ndaj është i detyruar të bëjë amnistinë, jo se don shqiptarët dhe don ka dëshirë t'i lirojë. Pra, kërkoj që të evidentohet ky problem i shqiptarëve. Ë, së dyti, ë, për sa i përket protestës, nuk po të hyjmë edhe të përmendim hallet që kemi shqiptarët, do më duhet deri në mëngjes t'i citoj një nga një. Por gjithë jemi njerëz hulumtues, secili sipas formës tonë, dikush në formë empirike, dikush më në labirinte. Ë, këto kohët e fundit të luftërave botërore, disa raste takoj njerëz kolegë që thonë në këtë pikë i ka çuar Edi Rama, sa thonë inshallah shpërthen një luftë e tretë botërore, që të dalim nga kjo skamje, nga kjo varfëri. Mosbindje civile, kjo është pyetja. Mendoni që ka ardhur koha që gjindet një formë nga më, sigurisht jam kundër dhunës, një mosbindje civile, e cila do detyrojë shtetin të mos funksionojë, të thrasë opozitën si palë dhe të marrë parasysh kërkesat e qytetarëve. Sigurisht pa përdorur dhunë, por ka forma të ndryshme. Bllokim rrugësh, mospagim taksash, përkohësisht e tjerë e tjerë. A ka ardhur koha që të përdoret kjo kjo skemë? Sepse është mbush kupa, nuk mbajmë. Absolutisht. Ë, edhe shkurtimisht, pa dashur të cenoj askënd tek pjesë fetare, Satani ka vesh petkun e fytyrës së Edi Rama. Një herë shkon tek një bashkësi fetare, një herë tek i tjetër, një herë tek i tjetër. A lutet, a është në panik dhe lutet që të shpëtojë shpirtin, apo shkon për të manipuluar, unë besoj këtë të dytën. Për këtë nuk ju kërkoj opinion, sepse duhet të ruhet laiciteti i shtetit, por përfaqësuesit e bashkësive fetare, kur ka qenë kombi në rrezik, kanë ditë ta ngrenë zërin. Edhe kam një thirrje si qytetar, si katolik, si musliman, si hebre, për gjithë bashkësitë fetare, sensibilizoni njerëzit, sepse kombi është në pikë kritike. Faleminderit. Shumë faleminderit për këtë. Tjetër, edhe tjetër pastaj bëhen dy. Um, nëse kemi një pyetje tjetër? Po. Përshëndetje të gjithëve. Kam uh, një pyetje duke duke qenë shumë dakord me atë që qeverisja në Shqipëri është në dorë të rrugeçëve dhe të cilët uh, kanë bërë gjitha poshtërsitë, gjitha shkeljet ligjore, vjedhjet dhe gjitha abuzimet e mundshme që mund që nuk janë imagjinuar ndonjëherë në këtë vend, ata i kanë i kanë bërë sa dhe prokuroria e tyre, SPAK-u i ka akuzuar në lidhje me korrupsionet dhe me me çfarë ka çfarë i kanë bërë këtij vendi. Duke qenë dakord edhe që njësia 7 ka shumë probleme, ka jo vetëm problemet e parkingjeve, por ka shumë probleme të tjera. I bëj thirrje të gjithëve që data 10 të jetë data e protestës fuqishme dhe të marrin pjesë në këtë proces, në këtë protestë. Kam një pyetje për doktor Berishën. Ë ditët e fundit kemi dëgjuar që Partia Demokratike ka marrë një vendim për të marrë pjesë në reformën territoriale që në komisionet parlamentare për reformën territoriale. Çfarë garancish ka marrë Partia Demokratike në lidhje me këtë me këtë zhvillim, sepse siç ashtu siç e thatë dhe ju, doktor Berisha, Edi Rama nuk bën zgjedhje dhe mundohet Absolutisht. dhe mundohet me forcën e kartonit, të cilat të cilat kartona i kanë marrë me drogën, me, i kanë marrë me me korrupsionin, i kanë marrë me vendime politike, duke u dhënë pensionistëve në momentet e fundit pensione ose shpërblime, se pensione jo. Atëherë si do t'ja si çfarë garancish ka marrë Partia Demokratike në lidhje me këtë? Faleminderit. Faleminderit për ndërhyrjet të dy dhe pyetjet që shtruat. Zoti avokat, një nga gjendjet më dramatike e cila s'ka ekzistuar kurrë që nga themelimi i shtetit shqiptar është sot drejtësia. Ju jeni avokat, por. Dhe e dini, statistika zyrtare, çfarë thonë? Thonë se ka stoku i do, grumulli i dosjeve është 200.000 në të gjitha nivelet. Thonë që ka, thonë që ka, për, për të, për të shqyrtuar një çështje civile, duhen 16 vjet. Para dy muajsh në parlament deklaroi kreu i KLGJ-së se nga viti 2024 në vitin 2025 kjo kohë është shkurtuar 16 ditë. Pra, është 16 vjet pa 16 ditë. Prisni, do dal tek avokati. Shqipëria ka ka 70% të njerëzve në burg në paraburgim, në gjendje paraburgimi të padënuar. Të padënuar. Një pjesë e madhe pa asnjë vendim, të tjerët në pritje. Çfarë pritje? A, kjo është e dyta. E dyta është kjo, që një gjykatës, një gjykatës, për të zbardhur një vendim, sepse ka shumë vendime, i duhen 1200 ditë. A mund ta imagjinoni ju këtë? A e shifni këtë shtet, por këtë antishtet ju? Është, është kjo që po u them, është deklaruar në, në parlament nga kreu i KLGJ-së. Duhen 1225 apo 35 ditë për zbardh vendimet. Dhe çdo gjykatës ka 1000 vendime të, të pazbardhura. Ja, kjo është. Kjo është drejtësia. Dhe vetëm kjo. Po pse? Ha, ju them unë ju. Sepse u morën me vetingun politik. Sepse listën e parë të të gjitha atyre që do vetosh e bënë komitetet e Partisë Socialiste. Po, absolutisht. Çdo rreth solli aty se këta gjykatës nuk janë me ne, këta prokurorë nuk janë me ne. Ikën ata. Pastaj, masi ikën ata, filluan t'i përzgjedhin, t'i mbajnë me dosje, t'i bëjnë dhe zgjodhën zinxhirin e Irenave. Ajo është vetëm njëra, është simbol, ajo është ajo vetëm njëra. Po si ajo, kush po si e bënte? Ja u them unë ju. Motra e Lubisë, motra e Lubisë ishte e besuara e SHIK-ut, e besuara e DSIK-së dhe asaj i jipeshin dokumentat. Dhe dokumentat i merrte vetëm motra e Lubisë dhe i lexonte siç i thoshte Lubia. Ky është vetingu. Ndaj dhe sot, ne kemi, tani unë them, ju them ju një gjë. Jam marrë me këtë çështje të garantoj, me të gjithë mundësitë e mia, me takime publike dhe jo publike, në instancat më të rëndësishme që merren me këtë problem. Dhe po merrem e do merrem. Por zgjidhja është kjo. Shko ti në, shko ti atje në, në, në hyn në burg, gjen me qindra djem të ri, kanë kap me një gjë me një tjetër, dhe pse rrin ti, pret, pret zbardhjen e vendimit. Ai rrin në burg pa vendimi, mund të zbardhet pas dy vitesh. Ky është një falimentim i plotë. Ju shtroni problemin e protestave. Tani se jemi këtu në duhet të flasim haptas. Ka shumë rëndësi që të, të, t'i kemi gjërat e kthjellta. Dhe këtë kthjelltësi se vetëm kthjelltësia jonë nuk mjafton. Këtë kthjelltësi duhet t'jau duhet t'jau japim dhe të tjerëve. Duhet të ulemi të bisedojmë, se me të drejtë njerëzit kanë shumë drejtë, unë ju thashë ju, ju po të thoni, po, po të uli tani, bëjni një listë ju për problemet e PD-së, Ju bëni dy faqe, tre faqe. Por, çështja është kjo. Tani ja ku i kemi. Tani do dalim në fushë. Dhe sa më shumë njerëz të bindim ne në atë protestë të qëndrueshme, në atë kryengritje të qëndrueshme, ju siguroj se shumë më shpejt do përmbushim misionin tonë. Po unë kam besim se kjo do ndodhë. Unë kam besim, veçse kërkesa ime është kjo. Të ulemi dhe të paraqesim çdo qytetari, pavarësisht edhe, edhe socialist le të jetë ai, po të jetë njeri i ndershëm. Çfarë fiton ai? Asnjë shqiptar i vërtetë nuk fiton me këtë. Kur humbet Shqipëria në këtë mënyrë, kur plaçkitet vendi në këtë mënyrë. Kështu që kërkohet pra të bëjmë një punë individuale me sa më shumë qytetarë. Tani, lidhur me vizitat, Besoj se zhvillimet e fundit e kanë zhvesh atë nga çdo lloj moraliteti. Ndaj dhe një gjë duhet të jemi të sigurt, se edhe në Hanë po shkoi, shkon si hajdut, Shkon si narkodiktator dhe ato dhe ai nuk ka më shpresë. Ne sigurisht përpiqemi, bëjmë punën tonë, por kjo punë nuk ka qenë pa rezultate. Kemi fol, siç e dini ju, vite për narkoshtetin dhe lobistët e tij Lëshonin rrufe kundra nesh, por ne mbronim interesat e shqiptarëve të Shqipërisë, asnjë lloj impresioni, kurse tani po del gjithnjë më shumë në skenë. Tani ky njeriu i, i hapave të mëdhej, ky njeriu del që i hajdut që s'e ka shokun në Europë, ky është njeri që plaçkit qytetarët e vet edhe, edhe kryen dhe grusht shteti bllokon drejtësinë. Ndaj edhe ne Kemi bërë mirë që kemi qëndruar, që i kemi, e, e kemi denoncuar, dhe do bëjmë dhe ma mirë të japim duart sa më shpejt. Po, mirëpresim më pyetje, komente, sugjerime. Mirëmbrëma, unë quhem Ermal, mbështetës i Partisë Demokratike nga viti 92. Fatkeqësisht, anëtar i Partisë Demokratike prej pak muajsh. Kjo falë mbështetjes së zotit Këlliçi. Pasi Partia Demokratike mua, njerëzit e mi dhe të gjithë njerëzit si ne e ka harruar prej shumë kohësh. Ë e thashë këtë hyrje jo për të bërë viktimën, po për t'ju treguar juve zoti Berisha, përfaqësuesve të Partisë Demokratike, që këto lloj ngërçesh janë problematikë shumë e madhe tek shqiptarët. Sepse neve jemi pak hatërlinj, na mbet hatri për shumë gjëra. Dhe në qoftë se nuk na plotësohen këto gjërat, në thonjëza plotësim, fillojmë kemi këto cedimet tona. Unë jo. Po, shumica e njerëzve këtu në lagjen time, për unë, ku unë kam 40 vite, kanë rrëshkitur nga pak nga moskujdesja e njërit apo tjetrit në Partinë Demokratike. Kandidati Mançurian, i cili fatkeqësisht është kryeministri i këtij vendi, nuk lë që të shpëtojë qime ke këto gjona. Në rastin tim dhe në rastin e shumë njerëzve si puna ime, nuk do kishte prit fare që unë të merrja mikrofonin ose të shkoja të vija tek forca politike, por ai me patronazhistët e tij na ka numëruar dhe numrat e këpucëve. Kështu që unë dua t'ju them juve zoti Berisha dhe Partisë Demokratike, të cilën unë vërtet e mbështes që nga 92-shi. Do të kemi fuqinë që t'ia ndezim njerëzve, domethënë shpresën për të ecur përpara për mirë, sepse shpresa ka vdekur. Ka vdekur totalisht. Domethënë, reforma territoriale, burgu, Vatikani, e tjera, pa dashur të ofendoj askënd nga parafolësit, absolutisht asgjë. Nuk e vë njeri ujin në zjarr për këto. Neve duam të na ngrehet, të na rindizet shpresa. Të jemi prapë me atë flakën e vitit 92. Faleminderit. Shumë faleminderit. Njëherë të falënderoj në mënyrë të posaçme për mbështetjen që i ke dhanë Partisë Demokratike nga 92-shi deri sot, të falënderoj me shumë mirënjohje. Por të falënderoj gjithashtu për çështjen që ngrite, që është një çështje shumë thelbësore për ne. Për secilin nga ne këtu. Dje, unë pata takim me një grup të rinjsh. Demokratë ata dhe të aktivizuar. E pyes unë i them tani më thoni ju mua, çfarë duhet bëjmë ne që të tërheqim më shumë të rinj? Pak a shumë ç'është e vërteta. Ai në një formë pak më ndryshe po paraqiti këtë problem që thoni ju. Ne duhet të jemi të hapur miq. Ne në këtë mision më jetikun, ju them unë ju, është më i rëndësishëm se 91-shi. Është më i rëndësishëm. Ta kemi shumë të qartë, sepse 91-shi ishte një sistem domino. Edhe Millosheviçi e mbajti sa e mbajti po iku. Duhet të them, nuk e mbanin dot ata në, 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 në vazhdimësi. Kurse sot, ky është sistemi më i rrezikshëm që kanë patur shqiptarët për ekzistencën e tyre. Ne kem nevojë të afrojmë çdo qytetar të ndershëm. Ne kemi nevojë t'jua them këtu haptas të ndahemi me çdo njeri që përdor këtë parti për interesat e vetes tij. Po, ju them unë ju. Edhe do e them haptas. Këtu në gjykatë zhvillohet një gjyq. Në gjyq shkon socialiste e thekur nënkryetare e bashkisë Tropojës. Ajo ka ndërtuar një urë. Ka ndërtuar një urë. Në fshatin afër shtëpisë motrës vet. Edhe ka paditur komuniteti. Edhe asaj i kanë hapur. Po nga ana tjetër, këshilltari im asfalton rrugën një kilometër te klubi i tij. Dhe pastaj del dhe bën teorira. Nuk është këshilltar imi në këshilltar rrethi, këshilltar bashkiak. Me këta do ndahemi ne. Do ndahemi ne. Po, ne duhen njerëz idealistë. A duhen njerëz të cilët, siç më tha i riu dje. Unë tha, doktor tha, unë e dija tha që prindët e mi tha do m'i shihnin me të keq, student ai. Prindët e mi tha do të m'i intimidonin, do të m'i kërcënonin edhe m'i bënë tha. Po unë tha nuk u ndava. U thashë prindër, unë do përmbush detyrat që kam. Ndaj dhe duhet duhet kem duhet hapemi. Ndaj idealistëve, ndaj mbështetësve. Është detyrë e jona, është mision ky. Ne duhet të përmbushim këtë mision duke marrë me vete, duke duke afruar njerëzit më të mirë. Njerëz me vlera. Sot kisha në zyrë një tjetër. Jo, më tha, unë tha kam sipërmarrje. Edhe me dy djem të punoj. Po copë të bëhet, unë nuk, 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 nuk devijoj, nuk, nuk lëshoj kurrë nga ato që besoj. Dhe është shumë e rëndësishme kjo për ne. Edhe një herë mos harroni, shqiptarët nuk na treguan vendin ne. Jo, nuk na hoqën nga skena. Mund të na hiqnin. Edhe kjo është një detyrim shumë madhor yni ndaj tyre, ndaj besimit tyre. Reforma territoriale, shumë drejt se më, më shkau pyetja. Tani, çfarë kanë ndërmend të bëjnë këta? Këta kanë ndërmend të zbresin tek 28-30 bashki. Që ta dinë. Dhe kjo platformë është absolutisht e çpopullimit të shqiptarëve. E shpopullimit. E asgjësimit të gjitha shërbimeve për ta. Edhe ky ju thotë, ja, merrni Diellën, merrni e-Albania. Një sharlatan. Pra, në qoftë se ne, mirëpo nga ana tjetër, jemi i hapur, se këtu flasim, ne kemi një presion real nga njerëzit tanë që ne duhet të jemi në, në reformë, sepse me të drejtë, thonë që kur u bë e para, Partia Demokratike bojkotoi. Çfarë do bëjmë ne tani? Ne do bëjmë projektin tonë. Dhe do e paraqesim ju dhe të gjithë shqiptarëve. Do e paraqesim dhe në komision, sikurse ne s'kemi vota. Por ne do sqarojmë të gjithë qytetarët shqiptarë se cila është ndarja jonë territoriale në interesin, si të gjykojmë ne, në interesin më të mirë të shqiptarëve. A do e pranojë Edi Rama? Jo, nuk pranon. Ai tani nuk pranon asgjë tjetër sepse e din e ka kuptuar qartë se po shkon i sigurt drejt fundit. Nuk pranon. Ai është i tmerruar. Është në është është në një në një tmerr që e pasqyron sa herë del para jush nuk e fsheh dot më. Kjo është historia e reformës territoriale. Dhe reformën zgjedhore ne do pregatisim. Nuk pranon ai. Ju them unë ju. Nuk pranon. Sepse një njeri që vendos të shkel të mos pyes për normat demokratike, për parimet demokratike, ai nuk pyet për asgjë pastaj. Ne do paraqesim, ne do, do të hartojmë programin to, do, do, kodin tonë, ndryshimet që ne, ne do, do, do të duhen të do, do, i konsiderojmë domosdoshme, do i paraqesim para jush, do i paraqesim para shqiptarëve, do i paraqesim komision. Kjo është e gjithë historia. Faleminderit doktor. Vijojmë me pyetje të tjera. Mirëmbrëma, doktor. Jashtë komplet diktatorit, një pyetje për ju. Ndoshta është pak e vështirë për t'u përgjigjur, ndoshta e thjeshtë. Absolutisht është shumë e lehtë. Okej. Si ka mundësi që diktatorin e madh nuk e tradhëtojnë asnjëherë parlamentarët e tij? Si ka mundësi që juve ju tradhëtojnë herë mbas here deputetët që juve i zgjidhni, ata i zgjedhin deputetët, po juve i përcaktoni, domethënë, kanë kryer deri aty sa do ta meritonin. Po ku qëndron ajo pikëpyetje, pse ju tradhëtojnë juve? Cila është arsyeja? Mos vallë duhet që të bëhen diktatorë udhëheqësit? Ndoshta është çikë e vështirë, unë e di përgjigjen, jo, jo, e jap përgjigjen edhe në vendin tuaj, por fakti është që Doktor, jemi tolerant atje ku nuk duhet. Përse? Sot këtu janë 300 veta, 400 veta. Ju lideri më i madh që historia ka treguar në Shqipëri, çdo të hënë jeni atje. Ndërsa prej këtu, mos t'i vi keq asnjërit janë vetëm 10 veta. Atje janë deputetët, atje janë kryetarët e njësive, janë kryetarë, ku është populli, ku janë fëmijët, ku janë pensionistët. Vjen nga ana e anës djali, atje është i përhershëm. Neve me të vërtetë atje jemi pak, po shpirtin e kemi zjarr, po ky zjarr duhet të shpërndahet dhe le ta marrin vesh. Indiferentizmi është gjëja më e rëndë që neve na ul. Ne duhet të luftojmë me shpirt, me zemër. Ja ku jemi të gjithë. Të vemi atje ke doktor Berisha çdo të hënë. Ashtu siç vinim ke rruga e shpresës, natë për natë, dhe ja ku është sot doktor Berisha. Atë nuk e sollëm neve, nuk e nxorëm neve nga shpia. Atë e nxori e drejta. Le ta kërkojmë këtë të drejtë edhe sot të mbështesim zotin Sali Berisha. Atje të gjithë në këmbë, të gjithë demokratët. 1000, 2000, 5000, 10000. Faleminderit. Shumë faleminderit për uh, ndërhyrjen. Tani lidhur me me deputetët e krahut të Edi Ramës. E vërteta është të themi realitetin këtu, se atë parti ngado që ta kthesh, ngado që ta kthesh, ajo nuk del gjë tjetër vetëm parti krimi. Parti krimi. Ta them unë, unë nuk them kurrë me këtë, se anëtarët e saj të thjeshtë socialistë janë kriminelë. Jo. Nuk e them këtë, se po ta thoja këtë, do ishte një gjë e pa, e padrejtë, më thonë. Por them që ajo parti është parti krimi. Dhe këtë që kur është themelue nga serbët në Tiranë, nga Dushani dhe Miladini, dhe gjer tek Pashiqi i saj në krye Edi Rama, ajo është parti krimi. I shifja unë pardje. Aty, t'i shofish, zonja, zotëri, në të thua ti këta. Dhe që heshtnin për vjedhjet e Edi Ramës dhe Luiz Ballukut në mënyrën më të paimagjinueshme. Ju thashë që jeni e keqja banale, se jeni automat, por nuk është vetëm thjesht automat. Ajo është parti krimi. Ato janë mandate krimi. Ata e dinë që s'ishin dot kurrë pa krimin në parlament. Kjo është e vërteta. Pse ata? Dhe mos presim. Ata janë në gjendje të marrin çdo lloj çdo lloj vendimi. Absolutisht. Ata duhet të largohen sa më shpejt nga ai parlament. Dhe ai parlament duhet të largohet sa më shpejt. Vijmë tek krahu tjetër. Në fakt, nuk mund të them se deputetët përpiqen të bëjnë një luftë, realisht përpiqen të bëjnë një luftë shumë të vendosur. Por çdo hapësirë, se duhet të jemi të hapur me ju, aty është zënë çdo hapësirë. Tani ne kemi një alternativë. Ose të ikim nga ai parlament, po unë ju garantoj secilit prej jush që ai atë e don. Dhe një nga arsyet më kryesore për t'u bindur ju që ai atë e don, po jap një shembull këtu. Ai atë e don, një nga arsyet më kryesore ne atij s'mund t'ia plotësojmë dëshirën. Çfarë ndodhi ju? Se e kemi historinë, duhet ta shohim mbrapa vetëm për të nxjerrë mësime, jo për gjë tjetër. Dogjëm mandatet, doli kryetari, do djeg mandatet. Një moment. Do djeg mandatet edhe shpalli djegien e mandateve. A ishte një akt jashtëzakonisht i nxituar? Ai Edi Rama e ekzekutoi vendimin brenda 24 orëve. Brenda 24 orëve. Në një kohë kur vendimi në procedura donte 3 javë. Ai tani a kishte marrëveshje? me Lulzim Bashën apo jo ai për për të ndërmarrë atë akt, unë s'mund ta them. Po po ta dija jua them këtu se nuk nuk hezitoja, por nuk e di. Por di këtë. Di këtë. Që ai ekzekutoi vendimin dhe dhe të tjerë, ta themi atë po, ë të tjerë i thanë ti e deshe vetë këtë. Edi Ramës. I thanë ti këtë vendim e ke dashur edhe ti je njeriu që ekzekutove vendimin e bëre të qenë mrenda 24 orëve. Kështu është dhe puna e, e pranisë tonë në parlament. Në qoftë se ne themi nuk asnjë drejtë s'kemi në parlament. Ta dini këtë, jo, ta dini këtë, ne nuk kemi asnjë të drejtë në parlament. Jo, jo, se janë më shumë, jo, jo. Jo, se ata shkelmojnë rregulloren, nuk është shumë e pak aty. Është një libër aty, që është kodi i parlamentit, i cili çdo deputeti i jep 1, 2, 3 të drejta. Kushtetuta vetë jep të drejta. Asnjë nuk respektojnë. Asnjë nuk respektojnë. Jo, E ka si seksion të Partisë Socialiste. Kjo është situata. Dhe kjo ka vetëm një zgjidhje. Kryengritja paqësore dhe largimi i tij, përndryshe, edhe më keq. Sepse ai e din që ai e din që është i ulur mbi krimin. Faleminderit doktor. Pyetje tjetër? Mirë se ke ardhur, doktor. Ne jemi njohur të vjetër bashkë. Ju artikuloni shpesh në këto takimet tuaja që ne nuk jemi parti e dhunës. Apo jo? Dhe unë kam bindje absolute se ju e thoni në mënyrën më të sinqertë. Po. Unë do sjell në vëmendjen e këtyre njerëzve një kujtim të rrallë që kam me juve, në kohën që punoja ke PD-ja. Ka qenë shkurt i vitit 91, Unë po kaloja në rrugë me një shok dhe ju keni dalë ke oborri, më keni thirrë. Edhe më keni thënë Përparim, do shkosh urgjent ke shtëpia e partisë, se kanë shku ca të rinj duan ta djegin. Dhe unë ju thash, po le ta djegin doktor. Jo thatë ju, sepse aty ka shku një grup policësh të armatos deri në dhëmb dhe nuk duan të na të na vrasin njerëzit tonë. Dhe unë kam shkuar. Fakt. E mbani mend nuk e di apo jo. Edhe kam qenë bashkë me një shokun tim dhe vërtet ashtu ishte, ishin 10 djem të ri me molotov të gjithë, Nuk u bënte syri dritë fare. Ato policët përballë i dukeshin si lepuj. Ishin 20 policë të armatosur dhe ata kishin urdhër, por për fat, drejtuesi i atyre ishte një njeri çik i arsyeshëm. Edhe më thirri. Më tha shiko, ne nuk duam vrasim njeri, tha, po ne kemi urdhër të prerë, tha. Në qoftë se këta do tentojnë të djegin, ne do qëllojmë. Me zor i kam bindur ata djem. Por doktori ishte atëherë një, unë e di pse e kërkonit ju dhunën, nuk donit që vendi të shkonte në luftë civile etj etj. Por atëherë ne vërtet ishim në pozitë, po ishim shumë fuqishëm. Ne kudo ku që shkonim nëpër uzinë, në fabrikat na pristen Enver Hitler të gjithë. Kudo, madje edhe në vendin tim të origjinës Tepelenë kur kemi shku, më thoshin këta shokët, mos shajmë Enverin atje, po kur kemi hyrë në sallë Enver Hitler të gjithë. Çfarë dua të them? Ne vërtet jemi parti jo e dhunës, por ama ne jemi parti e lirisë. Ne jemi njerëz të lirë, ne duam të jetojmë të lirë, nuk jetojmë të lirë. Atëherë ç'desha të them? E kam thënë dhe në një takim tjetër. Ata na dhunojnë neve kur shkojmë atje. Dhe kundërpërgjigja e dhunës nuk është dhunë, doktor. Unë për veten time, Këtë radhë do mbaj një Sprite në xhep. Që atij policit që do vijë me t'ia hedh edhe unë fytyrë. E do i them gjithëve ta kenë nga i Sprite në xhep. Nuk themi të marrim armë, sepse ata janë njerëz dhunës, pa njohin frikën, doktor. Ne vemi paqësisht atje, ata na helmojnë. Na helmojnë edhe kur s'bëjmë asnjë gjë. Edhe kur ikim. E mbajmë mend ça ça na kanë bërë atje ke selia e Partisë Demokratike. Në këtë drejtim doktor duam udhëzime nga juve. Se kollaj është tush nuk jemi parti e dhunës, po kam përshtypjen se nganjëherë kjo shërben edhe pak si pak si shuajtje zjarri. E, e, e kam bindje absolute që ju thoni me sinqeritet plot dhe kjo është formimi juaj kundra dhunës. Por jemi në kushte ku po dhunohemi për ditë, doktor. Na kanë dhunu gjithë këto vite, na kanë njerëz nga puna, na vijnë të afërmit na thonë, aman, mos duk, mos fol, mos bëj se atëherë ne vetëmbrojtje do bëjmë. Bëjmë vetëmbrojtje doktor. Na jepni këtë drejtë. Unë nuk bëj dot dhunë, se unë jam 70 vjeç sot. Kam hyrë në Lëvizjen Demokratike 35 vjeç, jam 70. Po njerëzit e tjerë të rinjtë, ata që duhet ta mbrojmë veten tonë, doktor, kur vemi atje. Mos rrimë në mëshirën e atyre. Kjo ishte një sugjerim i im. Nuk e kam me të keqe, kështu e mendoj. Faleminderit. Faleminderit shumë për parim. Unë të falenderoj shumë për gjithë aktivitetin dhe unë ja në qoftë se ashtu ditën e hënë unë u bëra thirrje policëve. Mos mbroni hajdutët. U bëra thirrje policëve. Mos kërcënoni njerëzit që protestojnë kundër hajdutëve. Mos prekni qytetarët që protestojnë kundër hajdutëve. Në fakt, unë edhe sot këtu dhe do t'jua përsëris prapë, të drejtën për vetëmbrojtjen e ka çdo qytetar. Nuk do ta harrojnë këtë punë. Ata nuk duhet të gjuajnë qytetarët. Ata nuk duhet të prekin qytetarët. Nuk duhet të bëjnë mercenari. Kështu që po kur them që ne jemi nuk marrim pushtet me dhunë. Ne nuk deklarojmë se do të djegim kryeministrinë për t'u fut në kryeministri vetë. Jo. Ne vijmë me votë në pushtet, nuk vijmë në, nuk vijmë me dhunë në pushtet. Por ne absolutisht ata që do ata që do të cenojnë dhe do të dëmtojnë do përballen me reagime shumë të fuqishme të protestuesve. Të mos provokojnë. Çfarë kanë ata? Protestuesit s'kanë asgjë me policët e thjeshtë. A mund dalë njëri prej tyre të thotë që Lubi Balluku nuk ka vjedhë? Edi Rama nuk ka vjedhë. Ata e kanë kryepolicin, këtë, ça quhet, Proda, ushtar i Gys Agasit. Gys Agasi është i lirë fare, ta dini. Në Durrës, Tiranë, me telefona urdhëron një lloj si përpara. Ndaj dhe ju ngrit një çështje të rëndësishme. Çdo njeri ka të drejtën e vetëmbrojtjes në mënyrën më të pamohueshme. Dhe çdo protestues do mbrohet nga të gjithë protestuesit. Kjo nuk mund, nuk mund të ketë dyshim. Do presim dhe dy pyetjet e fundit. Kush dëshiron që ta marrë fjalën? Mirëmbrama, doktor. Mirëmbrama. Mirëmbrama, doktor. Mirëmbrama të gjithëve. Një herë të uroj shëndet dhe jetë gjatë. Çfarë ke thonë janë të vërteta. Nuk i luan topi. Për sa i përket protestës, kisha një sugjerim. Por, nuk e di a do pëlqehet, por si ide, nga Vermoshi, qarqet Kukës, Shkodër, Lezhë, Krujë, të grumbullohen në Kamzë. Marshim drejt sheshit të kryeministrisë, aty t'i presësh ti. Nga Konispoli në Kombinat, nga Korça ke TEG-u, nga Dibra Tufinë, marshim njëherësh e në kryeqytet, të ecim kamë t'i themi këtij regjimi, ndal, ndal se s'ka më ku të shkoj. Pra ne na pri. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Kjo është ideja e gjithë demokratëve. Falenderoj shumë për propozimin. Dhe ti të kesh shëndet jetë gjatë ta ke me vete. Shumë faleminderit për propozimin dhe u ftoj secilin prej jush të mendojë, të propozojë, të japim. Kemi shumë nevojë dhe këtë betejë do e fitojmë. Të jeni të sigurt. Gjë në botë, gjë në botë që mund të na ndalë ne nuk ka. Do të jetë mirë sa më shpejt, por Edi Rama i ka kohërat e numëruara, le të shkojë dhe mbrapa diellit, ne do e zbresim tokat e siç meriton. Edhe një ndërhyrje të fundit. Përshëndetje. Sonte vetëm du me bo thirrje, unë punoj në ndërtim vetëm. Edi Rama ka arrit me i fut durt në xhepat e atyne djemve, që zhyten në djersë, doktor, të gjithë. Edhe do t'i them, e ruju more se. Ka me të mytë lumi i asaj djerse. Të gjithë ata djem, të gjithë ata burra, do të vinë shesh. Se shpesh herë, po i tremin doktor ku ju thonë, ju po shkoni me Berishën, na nuk vim me ju. E si është e mundur kjo? Hajdeni, hajdeni se do ta përmysim bashkë të gjithë. Natën. Bravo. Faleminderit. Doktor, një mesazh të fundit. Ju falenderoj shumë për takimin. Ë ju falenderoj për për diskutimet dhe çështjet që ngritët. Por thirrja ime është kjo në këtë kohë kritike. Le të bëjmë çdo gjë që kemi në dorë për të përmbush këtë mision. Një mision i një rëndësie të jashtëzakonshme për Shqipërinë dhe shqiptarët. Një mision që kërkon të rikthejë shpresën në këtë vend, kërkon t'i rikthejë dinjitetin Shqipërisë, t'i rikthejë të ardhmen që meriton një vend me pasuri përrallore, një vend me pasuri sa asnjë vend tjetër, nga i cili largohen, largohen sikur të ishte një epidemi qytetarët e saj. Me datën 10 shkurt, të gjithë qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë në kryengritjen tonë paqësore kundër këtij regjimi. Faleminderit shumë.